Atë zoti Pingulli, kurt ja keni dedikuar këtë libër, lutem? Kisha fatin të bashkëpunoj dhe të volumtoj së bashku me profesor Eqerem Zenelajn veprën e rëndësishme e Epirus Hodis Volgu Albania, e cila do të shërbejë si një bibël monumentale, por dhe imperativ kategorike për misionin kombëtar të kohës në për të cilët po kalojmë dhe kemi kaluar. Në këtë pikë vështrim, pas një ulumtimi disa vjeçar në fushën e historisë, gjuhësisë dhe elementet veçanta albanologjike, me qëllim që atë dashuria mos ngelet një slogan, por obligim ndaj të vërtetave, unë, Stefan Pingulli, jam munduar të vendos në një plan realist problematikat e prodhuara nga kjo vonesë të vërtetash historike, ligjore, të përjetuar këto dekadë e fundit, sidomos në jugun e Shqipërisë, thënë, sipas grekëve, vori e piri. E njëjta gjë, gjatë studime, ndodh edhe me veriun e munguar të Shqipërisë, pra me problemet e Kosovës, Maqedonisë dhe veriut edhe me tej. Kam analizuar pa hyrë thellë në detaje teknike, çështjet e paszgjidhura ose të ndërlikuara nga shtetet kufitare greko-slave dhe shpesh të planuara në heshtje ose me dashje nga institucionet e shtetit shqiptar. Çështjet kryesore për të cilat unë kam analizuar, pastaj do të vi tek pyetja që më thatë, janë problemi i ligjit të luftës dhe pasojat që rrjedhin prej saj, paradoks i vërtet. Dëshira për të kollaboruar territor detar mes ishullit Korfuzit dhe Bergdetit shqiptar, ndërlikim i pashkak. Problemi i Butrintit, një farzë shtetërore me pasoja historike. Varet e ushtarëve grek që kanë luftuar për pushtimin e Shqipërisë, arsye të paqena. Problemi i Marës, një praktik shoviniste. Dëshira dhe arsye për të krijuar enklava greke në jugun e Shqipërisë e tjerë. Ndër problemet në veriun shqiptar të analizuar kryesisht për Kosovën kryesojnë genocidi i serb mbi Kosovën dhe dëshira për formimin e enklavave destabilizuese serbe në Republikën e Kosovës, tendencë për destabilizim dhe agresion në këtë popullsi shqiptare sa të lashtë, aq dhe autoktone. Vepra të tilla, se po dal te pikë pyetja që bët. Vepra të tilla si Epirus Hodis Vulgo Albania e kanë udhëhequr akademinë rrënjët tona të përthith dhe të krijojë filozofinë e së ardhmes së kombit tonë. Në këtë rrugë jemi mbështetur fort tek filozofët e lashtë Pelasgo Helen, rilindasit tanë të mençur dhe patriot, studiusit dhe albanologët e kullondodhur me ata gjerman në krye, por mbështetje më realiste në filozofinë tonë të së ardhmes e kemi gjetur te tre kolosët e shkencës dhe shpirtit detar shqiptar. I madhi Aristidh Kola, i cili ra dëshmor për bindjet dhe veprat e tij në mbrojtje të vërtetave të kombit Pelasgo Helen, veçanërisht Shqipërisë dhe shqiptarëve. Profesor doktor Eqerem Zenelajt, ky rilindas i paepur, dhe Mateus Aref, studiues dhe albanolog i madh francez. Unë në këto jam inspiruar. Me le të bëj një pyetje. Po. Profesor Eqeremi, pyetja është për ju. Falni, për të dy. Se dy janë autor me detat barabarta. Mendoni se me dënat veçanërisht ju që keni siguruar nga arkivat e Vienës, edhe filozofinë që zoti Pingulli e shfaqë jo embër, po e shfaqë në mënyrë shumë reale. Mendoni se me hartat me dënat juve garantoni çdo studiuesi një vazhdimsi të popullit shqiptar nga para Pellaz, nga Lelet, po tem Pellaz, Epirot, Ilir, Arbnor, deri më sot? Po, duke u lëmtuar për të lashtësinë tonë dhe për dy dërdanin Aziz Vogël dhe dërdanin tonë, kam hasur në dokumentin e gjuhën latine, i cili është përkthimi i parë nga dy autorë të cilët kanë qenë okular në luftën e Trojës. Nuk është lufta e Trojës vetëm një, janë 3 lufta e Trojës, lufta e parë, e dytë dhe e tretë. Lufta e parë ka ndodhur 100 vjet para luftës së tretë, që është 1194, 1184 para erës së re, dhe kjo luftë ka zgjatur 10 vjet, 8 muaj, 12 ditë,
dhe 2 javë, dhe është promulguar në prill vitin 1184. Kjo luftë e parë ka qenë në mes të Trojës dhe Tantalit, babës së Peliopsit, i cili u mund ikun nga atje dhe erdhi në Peloponez me djalin e vet. Ky e mor Hipodamen, bie në mbretërit të Peloponezit, dhe në bazë kina u quajtur Peloponez, dhe ai kishte 2 djem, Thyestin, dhe ai kishte djem mane kishte Menelaun dhe Agamemnon në kështu me radhë. Kjo është një vazhdimsi. E dyta, po e morëm Dardanët. Thotë se trojanët vinë nga 3 drejtime, nga Dardanët, nga Bebrykët, edhe nga Prygët. Po. Prygët ose Frigjët. Në literaturën e Huajt vjetër thotë se Frigjët janë Brigjët, të cilët kanë qenë fëqinj të Maqedonisë në pjesën e veriut lindore të Durrësit. Faktikisht i bën në 2 anë të lumit Drin, edhe thotë quhen Brigje. E dyta, Bebrykët. Bebrykët kanë qenë populli më i vjetër në Azi të vogël, në Trojën e sotshme, dhe ata janë quajtur me kuptimin pejorativ si megabuzoj. Buzmëdhej. Se në një janë 2 variante, një që kanë pas buzë të mëdheja, dhe 2 ka qenë që kanë qenë oratorë. Dhe mbreti i fundit tyne ka qenë Buzezi. Ky Buzezi ka luftuar me Trojën dhe ka humbur luftën, dhe kështu që tash këtë emrin Buzez, si kuptim pejorativ, e përmend edhe Shuflaj, i cili u myt nga serbët për shkak se Amezogu e pagoi për të luftuar ushtrimin shqiptare. Milan Shuflaj. Thotë në mes jetë ka qenë po një fis, ka qenë një person, një princ, thotë në Zadrime, i cili quhet Tanusio Buzezi. Tanush Buzezi. Ndërsa Qerem Qabe, qëtë mirë ka zbuluar një fis i lirë, i cili quhet Buzma. Dhe ky fis është trin nga Kusi në fushët e Zadrimës deri në Velipoj. Sot kemi në fshatin e madh, në Kruin një fshat Buzmadhe, kemi në Fier Buzma, kemi Buzmal. Kjo kuptim pejorativ, po edhe për në Kosovë kemi në Opoj, një vend që Opoj është domethënë qytet në aspektin e gjuhës lashtë, dhe aty është fshati Buzez. Ai pa i pari tyne ka qenë Gabruti, ko ka shpërngule pas ka pas Buzë të Zezë dhe fshati ka marrë Buzez. Kemi edhe me një fshat në rreth Sarajkës i quhen ata bety që kanë bjen, po quhen Buzan. Ose kemi një piktor Abdurrahim Buza. Domthon kjo lidhshmëria prej megabuzojt, gjitha Trojës shqiptare elementi i dytë. Dhe unë i meta bërgj zotit inxhinier Fredi Balës për çështën pse Epiri, edhe ju më pyet profesor falni. Epirus hodie vulga Albania është një term latin që do të thotë Shqipëria sot që quhet, më falni, Epiri që sot quhet Shqipëri. Gjithë literaturën e Huajt dhe të vjetër, sidomos ato angleze se nuk kam hulumtuar vetëm në Vjenë, po 20 arkiva, edhe në Vjenë, Bilinioni tha arkivi i Londrës. Nuk ka arkiva, i quhet British Library, King Cross. Aty kam qenë 3 herë ka 3 muaj për 2 portretë Skënderbeu dhe më hulumtuar Larsin. Edhe aty bëhet shumë gjëna që aty e mandej Arkivi Shtatë di Venecia, Arkivi Vjetër i Venedikut, mandej në Napoli, Nürnberg, në Leipzig, në Vjenë, në Budapest, në Bukuresht. Është interesant, në Bukuresht e kam gjetë një letër të një shqiptari, një testament javle shqiptarëve, se thotë me shkuar në Rom, 100 km për Romës, është një kish që quhet Grota Ferrata. Po, Grota Ferrata. Domthon shpella e ferrit. Po. Dhe aty thotë unë rastësisht e kam gjetë një libër në gjuhën shqipe, thotë me një faqe 19, e cili shqipe është 100 vjet para formulës së pagëzimit. Po. E luta Priftin thotë aty që ta botoj, thotë dhe pyeta kush është themeluesi kësaj kishe, thotë shekulli 13 është Nil Kabashi. Një kushërimi Kabash. Po në kopë me nësi kjo, ajo është i shenjtë edhe për Vatikanin, për kishën e shenjtë, edhe për Bizantin, dhe është me nësi, thotë se ai Prifti e vdiq, filloi lufta e dytë botërore, unë plaka, e lënë testament shqiptare me shku te Grota Ferrata me zbulu çat dokument. Dhe domon shumë 100 lidhje janë, si thotë një autor gjerman, thotë gjitha rrugët për të Ilir dhe pedazët që në Shqipëri dhe të shqiptarët. Dhe pyetja e dytë, profesor, duke qenë se libri, të më falin dhe të më ndiqni gjusë dashur, është një pasuri e vërtet gjusore. E gjithë shqiptarisë. Po, edhe MT. Po. Dakor. Tani pyetja. A mendoni siç kanë dalë ca mendime të mbrapshta, po në mendimin tuaj shkencor dhe të sotit pingli. Mendoni që është rasti gjua shqipe ke Dardanët, ke Ilirët,
apo ke Kosova sot, që sot është Kosova e Dardani, edhe ajo Iliri sot është Shqipëri. Mendoni që kjo gjuhë është rastike këto dy popullet, një popull, një kombësh, po që si mendoni ju në kuptimin shkencor, që kështu dihet? Në kuptimin shkencor, ne kemi fatlemnisht kemi dy dialekte. Dialektin geg dhe dialektin tosk. Prodhimi i Zotave Pellazg është prodhim i titanëve. Ndërsa gjuha gege, që ka met mbrapa në zhvillim, e tjera, është gjuha autoktone që na qënë të Pellazgët. Për shembull, kam shumë fjalë gjuhën Pellazgët, gjermanë që kanë hulumtu, vezës, thënë gjuhën letrale, vezë, Pellazgët thonë vo, me dy oja të qatë. Na vo në fshat i thëmë vo. Edhe Tiranë. Po. Edhe Tiranë që i thonë vo. Mandej, mali që i dënë Macedoni që është Traki për para, me Hiperborët, me Dardanët, është në fillim në qytë në dy travene Hemus, por mandej buqë Bora. Dhe Bora është sikur se Arbanitët, që në qytë në Greci, po bëjën dhe Arbanitët, nuk ishtë Bora, po ishtë Vora. Edhe kjo mbaresa e gjenisë feminore që në tash me A, ata ka qenë me I. Dhe onë Vori. Dhe Vori ishte Veriu. Do më thonë e Borës ishte Veriu. Dhe në Diber qut dhe Bora, malet e krujës qunë Erbora. Këtë fjallë Shqipen, këtë vjetra. Dhe fjalla, ku përmenon të Pitagora, të që baba i ti ka shku për tregti në Delfi, dhe ka shku të orakulli me pyesë se shka të lindë shoqja vetë, e cila ka pas emrin Parthina, do më e bardha, po grekt i thonë e pastërt. Qa e pastërt, po grekt. Parthina dhe të ka me linë ideali, cili ka me mahnit botën me menqërin e ti. Dhe atëherë ky jalen emrin Grus janë rrët nga Parthina, jalen emrin Pythia, sigura e Falgjesha, dhe djalit nga kjo ja ka qitë emrin e nanës, Pythagora. Prandaj, janë plot argumente të cilët nuk e ka ide njeriu kur hulumton në arkivet e huaja, gjithandej në Evropë, po deri në shekullin 18. Falsifikimet më të mëdha të historisë në shekullin 19 dhe 20, dhe për shembull, unë e kam pa që do entuziast të cilët unë nuk tham që nuk ka ashtu. Se shkencët gjermane më kam mësuar më thonë jo, s'është ashtu. Po filajt, ismëgli, ndoshta është e mundun. Aty thash një presje që ti nuk e din, nuk do me lëndu, mund tjetë ashtu, po mund të mos jetë ashtu. Prandaj, ku përmenin se të tjetë këtu, aty, dikush shitit ma patriot, jënë Shkodër, jënë Lezhë atje, që në fillim s'ka përmeni emrin, dikush ka përmeni Shkodër, dhe hulëm të rrugë të rina hulumtuese dhe ka përmen, e ka citu një autor serb, i cili serb a i s'ka lidhe për historinë e vetë mas pari. I njëti autor tash para vjetë, mas sa vjetë ka shkruar libra, edhe thotë që jo, që kanë filat në Qameri, po ku janë fëqinit e Dardanëve, të Trojanëve, Myzët, ku janë Paphlagonët, ku janë Bitinët, që ati thonë Bythinët, po lezot Pythinët, që po thojnë, ku janë Karinët, ku janë Hellesponti, ku kjo, do mënë, kjo është një shëllatanje, por, do të me përmenë edhe të Grekteri, nga Herodot në shekullin e 5, Herodoti nga Halikarnasi, edhe Dionisi kanë qenë dytë nga Halikarnasi, do të me përmenë se Herodoti për të parë, ka fut në bareset is os us. Për shembull Zeu. Kronos os hiqe kroni. Dhe kështu që kroni paraqitet me një drapën me plisë bardhë, dhe arma e parë pas ka qenë drapni. Ndërsa arma e dytë mas drapni u zgjat dhe vo kosa. Dhe interesant kjo që i thoni ju, këlqyra, greki thënë korkyra, emri i parë, si mas Konrad Mannet dhe shumë autorë gjermanë në fund, e pas ka pas emrin Drapen. Drapan edhe kanë vizatum Drapni, sepse pas ka formën e Drapnit. Sikur se edhe Sardinia, që e kishte pas emrin Sandale, që pas ka formën e Sandalës. Dhe thot, një pe popullu Pellazg, që përmenë në Fenikasit, ata nuk kanë qenë Fenikas, po grek të ri ka thonë Fenikas. Ata emrin e pas Kanaan edhe Knan. A dhe ujtyne ka pa pe Babilonisë dhe ka nërë mandej në Palestinë, jenë për hapë në dy anë të detit me zdaj, dhe e kanë pas qenën kryesore Theben, që thonë ta Theba. Dhe fisi më i njohur i tyre pas ka qenë Amoritët. Dhe Amoritët është një kërnu që kanë qenë pazarës të gegës të Babilonisë. Gjitha këto rrugë neve në qenë drejt për drejt, që nuk guzojnë mi mohu,
nuk guxojmë, por kur bota thot se janë 42 institute, mandej amerikante, ky arkeologu polak që zbuloi piramidat në Bosnjë, piramidat 20.000 vjeçare lirë etj. Thonë se gjuma shqipe dhe Shqipja është 6.000 deri në 8.000 vjet. Na nuk guxojmë thonë 1.400 vjet. Po ne nuk guxojmë të parë në botë. Atë përgjithësi e madhe. Po në Evropë, në Ballkan, në Europë juglindore, në Evropë e kanë dëshmu të hujt. Edhe deri në shekullin 18 dhe prapë po e përsërisin me ADN me gjithë atje. Nuk kem kurrë nevojë na me kundërshtu se shkenca o dinamik. Edhe mandej të foli edhe për Irakut, po pa kjo ju fjalën. Mund të bëj një pyetje profesorin nderuar. Folëm në hall pak më parë se të fillonim me emisionin për 2 gratë e Zeusit të jashtëzakonshme që kanë të dyja emra shqip çuditërisht në thonjza. Gjithë ai kanë. Njëra quaj Mentos, Menti. E tjetra Themis. Themi thot goja, pas po e menja, goja po menja. Mandi goja qet, mandej Hera. Gjema thot dazvin. Ajo që shtyn të anijet atë këte. Po. Po, do të thënë që kanë lidhje edhe me orakullin e Delfit, mund na flisni pak? Është interesant që grekët e ri, që nuk janë grek, ata e kanë vjedhë historinë dhe në mënyrë mi ka 2 orakuj. Për shembull, orakuj i Delfit është ma vonë. Dhe unë e kam zbuluar, tash do tham nesër në promovim, në bjesht e peonëve. Se peonët kanë qenë populli më i vjetër në Maqedoni, ata kanë qenë dy popull fisë më të madh populli ilire, e Thrakasës. Se thot, Thrakas dhe Ilirët ishin të njëjtë, por gjumat i kishin Sokotos dhe Geg. I kishin domosdoshmë dialekte të ndryshme. Po njëjti popull, edhe Thrakas atë njëjti popull. I përmendën ku janë pellat. Dhe aty thotë janë 2 fisë të mëdha popullore, Lajët dhe Grajki. Dhe thotë janë 2 vende të caktuar, thotë që janë të vjetra, Grajkos dhe Delos. Na kemi një fshat Delos, për mi mushtisht, i thojnë edhe Delos, edhe guaj Delosit. Në gjuhën pellatike fjala del ishte del edhe dil. Aty ku del. Dhe Plini i ri më ka mësuar edhe Plini plak se Apolloni, zoti i diellit, ishte vinte pe hiperborëve, pe darzanëve. Mandej grekët e falsifikun dhe qunë ishullin Delos. Edhe tash, kur flasëm për ndeshën themi, a janë mbajt takimet e Jan Winkelmannit, arkeologët më të mëdhenj botëror, janë mbajt në Berlin. Dhe një Luciano Bonaparte i Italisë e kishte pas një pllak të vjetër, një tavolinë të vjetër, në të cilën na dole aty në ekran një femën të qitë fallë, një jetë huaj dhe përpara ka një stop, një shtyll, drunit. Dhe ka të karrikën trikonsh. Triniteti fillon qysh pej thotit. Thoti zoti i shkronjave, thoti kumtari zotnave, thoti njeri. E kemi të Pythagorat, njëjtën. Do më Triniteti është shumë i hershëm dhe kjo aty është zbuluar se kjo është perëndesha e parë e tokës, që është quajtur fallëzjesha e parë, perëndesha Themi. Dhe aty është treguar për fatin e jetës dhe të vdekjes. Dhe interesant, Plini thotë se kur argonautët, të cilët në vitin 1230 me iniciativën e babës së Akidit, Peleut, e morën një njeri që të ndërtoj një vark, një ark, se dhe atëherë anijit ishin 4 kançe, kjo është 1230 anija e parë gjatë, me 50 lopata, 25 milion. Dhe në krye tyre ishte edhe Orfeu, një këngëtar para Homerit, ishin vëllezërit Polluku, Kastori, edhe shumë të tjerë që shku në Kolqis me marrë pirat ishin. Pirat, me shku me marrë ari, pizallit, pa t'ja thot me marrë leshen e artë dashit shtrejt. Dhe këta, pse njësoj Peleu? Peleu kishte një djallë vëllavët Jasonin, dhe dënë të t'ja mërë të isën më talent të shikimtarë. Dhe vetë një formë shkoj të orakulli i tha, si t'ja bajnë, kanë kam armikunë. Dhe armiki parë për ty, tha, është personi parë që do të takoni dhe do t'jetë me një këpucë. Tukër këthyri në shtëpi, takoj Jasonin, i shkon me një lumë dhe do i kalon mitologji. Perëndesha Hera ish paraqit si gru, si femër, dhe të lutem shpëtom qitë për të ujtë, dhe kjo merr shpinë, i bjen një këpucë, thot ky kokaj, dhe thot tash ti i të detyrë me shku në Kolqis në ditën e zi, me sjell arin, pirat. Dhe me qenë se ne kontrollojmë me anija se me vark, delfinët janë shumë lozonjarë,
shumë të human, luajnë me neve, edhe e ki pa në seksion dieti, diellit për cilë ka që Apolloni dielli, është shëndru në delfin. Dhe ka pas një pseudonim me Apolloni edhe delfin. Delfin. Prandaj thot këna ka shpëtuar në inkonsisht dhe e kanë marrë thot tash te autorët Rëmak, thot në bjeshkët e peonëve. Është një orakull, është një anije e gurit e Solisën me kokë delfinit. Kur do që shkonin në Kosovë, shkonin në fshatin Restelis për mi Prizren, edhe 20 km gati në kufit Maqedonisë, është si në Alaskë. Me një kodër caktum, është një anije e gurit me kokë delfinit, e cila ja kjo që po shkitën jam aty lartë, edhe shqeqen ka korabi. Edhe aty mrapa të ky bishti i anis, janë dy shenja si rasa që tregon që diçka ka mrenë aty në të kodër, do një orakull. Por afër saj, ja kjo është, pak më poshtë është një degë e lumit korab, dhe aty hin ujë hin në tokë. Dhe aty pas ka zbulu një bari, të kësy rëdhit të ujtë edhe deret, kanë kësy aty dhe po qëtë avëll edhe grobë, e ka qitë një dras, edhe që aty kanë bërë orakull, për në shenjtë ati aninjës që i ka shpetu, ata është për atë pak të konzolion dhe kanë shku arkeologët sërbë, e kanë pa bjeshkën e madhe atje në prevall, afër tij që fytyra Zeusit, komplet bjeshk kanë me fytyrën e njeriut, edhe kanë thonë që serbisht, po e thamë serbisht, që shar planina krije lika qoveka, mali shar e mshef fytyrën e njeriut, dhe është fytyra Zeusit. Pra, ky orakull është mshef, nuk është ditë i ka dhënë pak rëndësi, dhe i kanë dhënë orakullit Delfit. Dhe në Delfi mande kanë bërë një bjeshk e kanë dhënë, janë mundu mja përshtot në përvall figurës e Zeusit, dhjetë që o falsë, dhe fjalla Delfi unë nga fjalla Delfin. Dhe, ku e thash të emni i dytë i Shqipërisë, që kanë Kaonia, është Kanina. Nga Kanina është Janina kështë më rrë. Por 100.000 lidhje janë që të tregojnë dëshminë historike, lëngjirin shqiptar i Ilirë Pelazgë. Shumë drejt. Dhe lidhjen me gjuhën shqipe të gjithë këtyre personazheve. Nderuar zoti profesor, mund të na thoni disa personazhe të famshëm e periudhë, ndoshta edhe pak jo aq të lashtë, po të kohës tanishme. Po, ka shumë, mund të përmend një disa që po vetëm një është më me rëndësi, ka shumë me rëndësi, për shembull është edhe Alipar Tepelina, që dha civilizimin grek, indjen në revolucionit, jetoj si gjysmë i pavarur si shtet e tjera, është mandej Mehmet Ali Pasha i Kavallës e cila themeloi Egjiptin modern dhe dinastia e tij sundoi për 150 vjet. Mandej tjetër, por më me rëndësi për mua është Gjergj Dhimitër Basta. Kjo është një strategjot, General Basta, është shumë me rëndësi, që na pak dim fali. Ai është nipi i Andrea Bastës. Andrea Basta ishte kapiten i ushtrisë së Skënderbeut. Ai kishte një djalë që ishte Dhimitri. Dhimitri shkoi u misu me Aleksandr Farnezën, pronarin dhe drejtorin e shkollës më të famshme ushtarake në Evropë, që ishte në Holland, dhe që djalin e tij Gjergj Basta në shkollë, edhe ky punoi si strategjot dhe me parë mandeu pibi më shkurt u inkuadru te Rudolfi II dhe u bë generali kryesor i Habsburgëve për vitit 1596 deri në 1607. Dhe kush ishte Basta? Ky poshtoi Hungarinë nga Turqia dhe një pjesë Romanisë dhe ai bani 2 general, Mishelin e Vllahis edhe Bastën si general, po këta luftuan me Zeti dhe Basta e vrau Mishelin e Vllahis, e tjera dhe kjo po si shkak që ai në fund edhe u pensionu para kohë, por i kishte 5 libra shkruar dhe strategjia e Bastës e kalërsisë u mësu deri në Amerikë, deri në shekullin 17. Dhe për të shkruar 15 libra për Gjergj Dhimitër Bastën, dhe pas Skënderbeut konsiderohet si strategu më i madh ushtarak. Por nuk po përbëjnë për emra të tjerë për shkak të emisionit, por kemi figuar që na nuk kemi ide, që kemi sondu botën, shkencëtar më të mëdhenj të botës, të fillu pej antikës, mesjesës deri te Mira Murati.